أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، بيان الحلال والحرام. لجراتنا كلور بسدوه ما صور في لوم مش تأديتا يمران رثسات بونا دن تد بريمة هلال ميكانيزم دا تكنيكة تسلت دوت أبليكوهن جات بونس. Edhe shkurtimisht, sa për të ndërlidh, tham që njerëzit të cilët futen në një situatë dhe fazë të tillë të konsumimit të materjes në këtë botë, duhet fillimisht të kenë të qartë qëllimin në jetën. Pse dojnë të jenë të asaj kategori? Dhe duhet të kenë parasysh drejtësinë në aplikimin e kontratave, shitjeve, blerjeve, andej, duke mos e harruar obligimet kundrejt Allahut dhul xhelal, dhikri, lezimi i Kuranit, doaja, lutjet, istighfari, namazi, e tjera, edhe tham që të bëjnë një balancë dhe baraspesh ndërmjet angazhimit të tjerë në këtë jetë dhe mendimi, meditimi dhe angazhimi mbi botën tjetër. Sonte ideja është gjeneza e bisedës, do të thotë më universale, pikërisht për pikpamjen e halalit dhe haramit në këtë jetë. Thot, i'lam anna talabul halali fardun ala kulli muslim. Le të dish, thot, se kërkimi i halalit është obligim farz për çdo besimtar dhe besimtare në këtë jetë. Wa qad idda'a kathirun min al-juhali adam al-halal. Ndërsa në kuadër të zhvillimit të botës, ndryshimi i sistemeve ose stili, forma dhe mënyra si jetojnë sot njerëzit, konkurenca jo morale që e bën sot në jetë, disa kanë anuar nga i mendim që të krijojnë opinion se sot nga amoraliteti gjatë aplikimit të punës është ngushtuar, domethënë, mjedisi dhe rrethi i halalit deri në ekstrem, saqë kanë formuar opinion se nuk ka halal punë, nuk ka halal gjesen dhe sot në këtë jetë. Edhe sukur që e merrni nga bisedat e tona të përditshme të qytetarëve musliman, se njerëzit nuk janë të kënaqur nga niveli i kulturës dhe moralit të qytetarëve tonë ne ku jetojmë. Dikush atje ku jeton edhe atje i ka problemet. Siç ndëgjoni zakonisht se njerëzit ankohen nga pala tjetër për tradhti, mashtrim, dredhje, keshpërdorim, ose premtimin që e ka dhonë nuk e plotëson e then, amanetin të cilit i ka dalë Zot nuk e qonë në vend, e tjera, këto janë, domethënë, në jetën e komunikimit të përditshëm standard në mes qytetarëve, këto janë më të theksuara në nivelin më të lartë të punës ose biznesmenëve, të cilët në të përditshme në tjera kanë hasën probleme dhe vështirësi të cilët burojnë nga amoraliteti ose mos besimi në parimet islame në këtë rast, ose mos besimi në parimet e të drejtës. Edhe aq shumë, thot, njerëzit janë bezdis për i kësaj qasje, kanë krijuar në opinion se mo nuk ka halal në këtë dunjo. Kjo pikërisht ne jemi në që këtë situatë sot, mentaliteti i muslimanëve, të troje tonë. Por shumë në edhe ditë ligjëratet e kaluara biseduam rrethasaj se burimi duhet të jetë i pastër, halal, i konsumimit të pasurisë, rrogës apo vlerave tjera. Edhe tha mekanizme dhe teknikat duhet të jenë të halalit. Ne duke ditën se jetojmë në një mjedis, shoqëria jonë konkret, është në fazën e tranzicionit, në aspektin politik edhe ekonomik, e cila ka kushtuar kostoja e kësaj faze tranzicionit, ka sjellën varfërinë në mesin e qytetarëve. Ashtë më tepër e ka eliminuar një shtres të domaqinave dhe familjarave pasanik, faza tranzicionit i ka eliminuar. Në thonë, nëse s'kanë pas mundësi të qëndrojnë stabil në ekonominë e tyre familjare, njerëzit të cilët tradicionalisht me shekuj kanë mbledh të bu pasuri. Faza tranzicionit të njëjtit i ka shkrinjën, por arsye se ka sjell me vete shumë probleme, domethënë marrveshje, konflikte dhe luftra. Problemi është se pikërisht
në këtë fazë të tranzicionit jo stabile, ne po themi janë rënuon familje të pasura domaqinësh. Në të njëjtën periudhë dhe kohë janë ngrit shumë familje, dhe më thonë, në nivelin e biznesit, sikur që e dini. Dikon, duke filluar nga mjedisi ne ku jetojmë edhe zhvillojmë, fshatra, komuna dhe qytete edhe në Maqedoni përgjithësi. Ndoshta janë ngrit mërënda natës. E kitë qartë, disbalansin që po them. Për asërot për që me çka janë marrë ato, çka kanë punuon, çka kanë aplikuon, që ata kanë arritë, ka që shpejt pasuri në një periudhë në të cilën janë shkrinjën domaqinët. Normal, ne nuk të të mormi përgjithsien tash me dhonë përgjigje, zdo njoni shka ka bon. Po po du të them atë opinionin, se njerët kanë kryon bingje se nuk ka më hapsir për halal, por e tërë dhe më thonë shokëria e këti shekullit të them, janë fondosën në aplikimin e sendeve që vinë në kundrështim me parimet e Kuranit, apo vlerave tjera. Edhe sikur që e dini të ne, kur bisedohet për një grup caktuar biznesmenësh, etiketa është më njerë, në mënë se kanë mund të zhiten me pun të ndita, të cilët janë të kategoria së ndaluar rëptësisht, dhe vetëm në kuadër të thirrjes së parimeve kanë konsumuar atë pasuri që e kanë. Mirë po, nga kjo opinion duhet me hekën dorë, dhe thonë, kjo që thash dhe rima tani është përshkrimi një situate. Si ju e shifni në bërbiseda tonë, si ato formale dhe jo formale, kur po bisedohet për konsumimin e pasurijës në qarqet e duarve të njerëzve të caktuar, etiketa është se ata për shkakun kanë punuar me drogë, themi me armatim, ose me tendera, duke pas mbështetjen e një individi në qeveri, ose forma tjera ilegale më shkurt, ose ke njerëz paralel me tont edhe tuft, janë në perëndim. Për shembull, baba jota 30 vjet në perëndim, edhe baba i dikujt tas 30 vjet në perëndim. Baba jot me gjithë gjeneratën e ditë në perëndim, do thon baba dhe djali, domaqina që i kanë marrë rrogat dhe i kanë shfrytzuar, si kanë harxhuar nëpër kafe, muzika e bigjoze, por kanë qenë domaqina. Kur t'ja këshirësh suksesin e punës 30 vjeçare, ai ka mundën shumë pak të investon në vendlindje, eventualisht të ketë një shtëpi, e tjerë. I njëjtja histori, gjatë një periudhe shumë më të shkurt, ka familje dhe njerëz të cilët kanë qitë në mejdan dhe të fishin e babastan. Ai për 30 vjet, një shtëpi, ki për 10 vjet, dhe të shpia. Edhe është normal, njerëzit kanë analizë. Nuk është kush me të vetën edhe me të ditë gjepin edhe punën se shka punon. Trodhë vetë themi, ka muj, ka rogë. Hera që kaqë, por afërsisht, del kaqë. Ti dhe të vetë dhe të banesa, logikisht nuk del. Dhe më të vërtetojmë tezën dhe teorien se njerëzit materialista, që nuk ndjekin parimet e Allahut dhul xhelal dhe nuk respektojnë të drejtën e njerëzve, mbledhin pasuri të ndit, se s'mundet, domethënë ai për 10 vjet me bën atë që se ka bën dikush për 30 vite. Edhe etiketa pastaj nga këtu po buron ajo se me drogë ka. A është një mendim në mesin e popullatës, si te ne, domethënë te shqiptarët, te ne këtu, por edhe te shqiptarët në Perëndim, se unë edhe atje kam qenë. Nëse shkët mua betë e banë për të pa pasurinë e njënët dhe tjetrit, nëse dikush ka gufuon për një periudhë të shkurt, etiketa anëse ka bonë diçka. Dhe më thonë, është kryuar opinion se sendet ashtu konsumohen vetëm prej haramit dhe halka rrethi, teritori i halalit është ngushtuar. Këtë opinion duhet me hek. Pse? Ma i spari si qasje edukative nuk lejohet. Kur s'ke statistik, pikpamje dhe pasqirë reale për punën e dikujt. S'ke argumente. Ti ke mujt me e pa vetë periudhën se si është zhvillu. Ajo është haram. Është formë gibeti, dhe më thonë me etiketuan dikan të si njëse njëfë. Këtë duhet me hekë, një dita duhet me fillon me përkrahan opinionin e asaj se
ende ka hapsir për halal. Do të thonë sikur që individët etiketohen me haramin, ne duhet të ngrisim kuadra dhe struktura, gjem dhe familje domaqinash, të cilët punën e kanë me halal, do të thonë nga fillimi deri në mbarim dhe konsumojnë pasuri të mjaftueshme që janë nevojitet për jetë. Pastaj fillojmë na marrmi shembull tek ata të cilët ne i pranojmë si pikpamje të besimit dhe sistemit tonë. Edhe të muni halalit, ti halalit, tjetëri halalit dhe kryot një opinion, prej të cilit kryot bindja se ka ende mundësi për halal. Keni qartë, edhe njëherë t'i kthehe. Sot rinia tek ne, nuk ka mendim dhe besim se me halal mundesh me bodi shka. Fjallë tjera të them. Nëse ti se ke thonë të njëherë se halal e se existon, se botën e ka morë, këtë haromi ti se ke thonë kur. Por unë për të pregoj se në mënirë praktike ti jetë qaj. Pse për shumë shumë punë të ne që egzistojnë, së angazhohet kërkush, prej familjarëve dhe rinia, por mendimin e kanë krejt dikun krejtësisht tjetër me forma ilegale, vetëm e vetëm për të konsumuar pasuri mbrenda 24 orëve. Kjo është ajo që po them. Është kriju bindje se me halal nuk punohet. Çdo punë që ne kemi mundësi me punuar si fshat, mal, blekturi, bujqësi, edhe forma tjera domethënë të zanateve, s'po i punon kërkush. Se me halal është procedura më e gjatë. Është më faqebardh, më e shëndosh, më e sakt, më pa e dishimt dhe është afat gjatë. Mirë, më është më e lodhshme, se duhet angazhim permanent, vazhdimisht me qenë në rrjedha të punës. A forma tjetër ilegale është për një kohë të shkurt arrin pasuri sa s'ke nevoj dhe për një të shkurt ajo hargjohet, shkon sukush e ka ardhë edhe përfundon me marre. Me marre dhe me thonë, ja burgosësh, ja vrahësh, ja lëndohësh, ja etiketohësh, ja ndjekësh, ja hinë konflikt, probleme, diçka. Në thonë pasurijës që ka borim haram, mos i merni lakmi, por anoni nga ajo opinioni që ende ka hapsir për halal. Në këtë botë, për arsye se resurset që i ka kriju në Allah Dhul Gjelal, dhe të njëjtat i ka vunë në disponim të njerëzit, si resurset toksore, themi me ka keqë që në të, po të them edhe resurset qiellore që Allah i shlon në të bereqete, për të ushqyer të njëjtat nga toka, janë në disponim të njerëzit. E njeriu është ajo, dhe më thonë, poli ku lëviz akrepi. A e vendos se a do të merret me këto resurse në forma të halalit, në emër të Allahut, apo të njëjtët i ke shpërdor, dhe më thonë, edhe i manipulon. Thot, opinioni disa njerëzve që kanë thonë se s'ka vend për halal, dhe se kitë bota nga moraliteti dhe dëshira për materializëm është shëndruar në haram, thot, lem jep ka minhu e lelmahu, këto kanë mënduon deri në atë ekstrem, ka thonë vetëm uji i lumit të furatit ka metën halal. Tjetër është zotë gjonë është shkatruar, edhe është krejt e ndotur dhe haram. Në thonë aspektin teorik, ne nuk e ndajmë këtë mendim. Ndërsa në aspektin praktik, keni kujdese një pjesë e madhe e kësa që po themi është e vërtet. Se sot njerët i manipulojnë, s'janë thjales, nuk janë të besimit, nuk mund të mbështetesh në te, mashtron, tradhton, ke shpërdor, këto janë të vërtetë. Në duhet mi hapë sinë se mungesa e moralit ka sjell problem në zhvillimin e biznesit të halalit. Wa alima anu la budde lau min al aqwat tawassa fi shubha al haram. Por kjo opinion i këtij grupi njerëzish që kanë menduar se çdo gjë është shndruar në haram, thotë janë xahila. Nuk e njohin realitetin, domethënë aktual, që po themi se duhet të ngritën struktura dhe kuadër që besojnë në parimin e halalit dhe punojnë, krijojnë domethënë me duart e tyre diçka që është halal. Thotë këto njerëz kur kanë krijuar opinion se çdo gjë është haram në këtë jetë, okay, kjo ka përfunduar. Kur ka arë hapi i ditë, me gjitha te ne duhet të ushqehemi, të veshmbathemi, të martohemi, të edukohemi, të shkollohemi. A duhet mi punë, po? Ti po thuj, zdo gjonë është ka përfundon në haram. A ne duhet me gjitha te që të punë mi bonë. Thot, atëherë kanë filluar me i hien gjërave të dishimta. Shqyone filozofijën, dhe me thonë, dhe zinxhiri, lidhë shmërijën, serialin e ideje, se si ndërtojt ideja. Pra te nuk gudzon me thonë fetva shumë shpejt, se pastaj çdo fetva ka pasoja pozitive dhe negative për të cilat mvarën njerëzit qytetar. Ti smundesh me ngrit aty një iniciativë me thonë çdo gjë në këtë jetë nga moraliteti është krejt haram. Okej, pastaj ti duhesh me hunger.
kujm të jathave haram, po, kujm e në resurset tash, për më ushje. Këto thot, kur kanë përfunduon që ajo është haram. E kur është paraqit nevoja se ne me andej duhet të ushqihemi dhe të jetojmë, atëherë kanë filluar thot të shkelin rregullat duke pasën paragjikime, paraprakisht se ato vetëm nuk ekzistojnë. Edhe thot i kanë hien gjërave të dyshimta dhe haramit. Kjo thot është xhehl, pa dituri. Kështu nuk shkon. Besimtari që ka besim të shëndosh në Allahun Xhelal, njohuri mbi Kur'anin dhe Sunetin e Resulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ai nuk gjikon kështu. Ka hapësirë për halal. Wa fi sahihayn, Imam Buhari dhe Muslimi, një hadith i transmetuar nga Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë al halalu bayyinun wal haramu bayyin wa baynahuma umurun mushtabihat. Ka thonë Rasulullah alayhi salatu wasalam, halal është i qartë. Edhe harami ka thonë është i qartë, i definuar. Ndërmjet halalit dhe haramit ka një hapësirë, një fushë në të cilën garojnë elemente dhe dispozita të dyshimta. Teksti i hadithit në këtë libër është kaq, hadithi vazhdon më andej. Do thonë, thotë për ato sende i ngjan sikur gjardhi i baktive. Baktit tash edhe në të kaluarën, për shembull, themi kanë një gjardh, një mur me të cilën rrethohen ata. Ose themi ajo shfrytëzohet për kullos të kafshëve. Deri në kufi themi janë kullos, ama andej kufive janë bereqetet e popullit. Zguzon me ndalë ma ndej. Rasulullah a.s. thot, kush rri, mrena kufive mirë, kush fillon të afrohet, afrë kufive të dyshimtave, kalon në haram. A halal e ashtë qartë. Edhe përkesh pesherë, pse Rasulullah a.s. ka thonë në këtë formë? Përpos asaj që Allah s.w.t. ka zbrit në Kur'an, qeshqen për të definuën se shka është halal, nuk e kalon në përgjëtsine njerëzve, të ndryshëm të cilat nga aftësia ose kufizimet e tyre të japin mendime. Se me paslon Allah që njerëzit me definuan halalin dhe haramin, normal, konflikti kishë me qenë shumë i madhë. Por atë që ne sonte të mund të bishmi dakord se filan elementi është haram, Afrikanët mund të ngretin iniciativë për të njëjtën të thojnë halal. Se nuk e galon Allah dhe Gjelal. Ka thonë halal e është i qartë, i zbritë në Kur'an. Dhe Rasulullah e.s. është i angazhuar dhe e ka kryen amanetin e ti, që e ka sqaru. Edhe harami ka thonë është i qartë. Allah e ka zbrit, e ka definuar, dhe atë Rasulullah e ka sqaruar. Në mesin e tyre ka punë të dyshimta, duhet të ruheni. Prej kësaj, më së pari duhet të inspirohemi se shumica e materialit të pijetjeve që vijnë nga muslimanët tonë, është the materiali pa dobishëm dhe pa nevojshëm. Forma se si janë të trajtuar, domethënë çështjet fetare, dhe si masa e muslimanëve xhamateve janë të stërvitur me parastrupiqe a nivel shumë i ulët fetar. Domethënë çdo piqe që buron, a është halal apo a është haram, të dini se ai parimisht ka treguar se është se një feje. Shumë pak. Por është se dora themelore elementare është një musliman të njëjtë me Allah dhe haramat të cilat janë të qarta. Nëse edhe më andej fillon të mbetesh në atë nivel që sa herë kur e takon hoxhën, a është halal edhe a është haram, s'ka forma pikëve të tjera. Kjo është nivel i ulët. A Rasulullah alayhis salam dhe umeti i tij janë të shkuar në Kur'an për dallim nga pejgamberët e tjerë? Pse si kanë parashtruar Resulullah të a.s. shumë piqe? Se me vetë shumë nuk kanë që lefdruar. Për mos me vetë anë disa du të me bonë, du të me ndëgjua se me mësuon. Për të eliminu nevojën e të vetë mës, me vetë du të me mësu. Nuk mëson, me atës nevojtarë gjithmonë për me vetë të tjetrin. Aja, të regonë se je nivel shumë i ullët edhe i varfur. Për qdo se endush me vetë. Ska në bëve vetë, njerë, informosh për halalat edhe për haramat. Për qërë gjërët e dishim të mund të bëjmë mabit. Por edhe teksti i pjeqeve duhet të jetë ma i integruar. Për shka përdu me thonë, a është halal edhe aromi qartë, a kemi thonë kamata është haram, sërë shqiptarët a është halal kamata. Alkoholi është haram, apo, e definume, po themi se aromi është qartë. Ose është rakija halal. Namazi është farz, edhe Ramazoni e qërë. 1 milion piqe rrath asaj për të cilën e kemi definuar se si është. Prandaj, kur jemi të aromi dhe halalin në aspektin e punës, mësi nga troni këto sende, për burimin se si e ka edhe si përfundon. E dini, puna është farz dhe është halal, ajo që i plëson kushet dhe kriteret që i sakton, dhe më thonë Allah në Kur'an dhe Sunet. Si janë ato, ta dini se është haram. Këtë format ilegale tjera, të punu janë haram. Ole ma kenët hadhi e dawa min halu al gjal, bida kad amme dhararoha, kjo fetfa, thimi. Kjo opinioni këtine njerëzve të paditur që kanë thonë se bota shëndruon në amoralitet dhe ska me i danë për pun të halalit,
Thot, ideja këtyre ka kapluar në botën me sherrë dhe dëm. Vastatare, fitdin e sherruha, ndërsa dami kësaj fetvaje, ka bon dikim negativ dhe në fushën fetare, drejt për zrit. Wa nahnu në wadi ho dhali ki fjek sam. Këtë që tham, autori thot dhe të sqerojmë me pika. Pjesa e parë thot fi fadilat i talab el halal wa dham el haram. Vlera e kërkimit të halalit, në në shfarë vlera është të kërkojsh halalin në këtë jetë, dhe sa është në nëshmuar harami. O dërëgjatul halali o haram dhe kategorit e halal dhe haramit. Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an ka thonë, Bismillahirrahmanirrahim, ja e juher rusulu kulu min të tajibet, ju amelu salihan, o ju të dërguar, pejgamberëve, në përgjithësi, ka thonë, kulu min të tajibet, hani prej mirësive dhe gjërave të mira në jetë. Hani, dhe më thotë, për produkte, është fjala për rëzk, min të tajibet e ka cilësu dhe e ka përshkrujt, gjërave të bukurat janë halal. A jemi të folë për parimin e Allah dhe haramit. Wa amelu salihan dhe bëni vepra të mira. Surat al-Muminun. O tajibat, autori, spikon, thot është el halal, atë që thëmë. Wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Nërsa në ajet tjetër ka thonë, dhe asësi mos i hani pasurit tuaja në mes vete me padritësi, bil batil. Batil është padritë, dhe më thonë është haram. E para është halal, e dita është haram. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal. Prej Abu Hurairës transmetohet se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë: "Ya ayyuhan nas, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." O ju njerëz, me të vërtetë Allahu Dhul Jalal është i bukur dhe i mirë dhe nuk pranon përpos të bukurës dhe të mirës, do të thonë që është halal në sferën e punës, rrezikut e tjerë. Thumë dhe kërë rëzhull jetilu sefer, pastaj në hadithë ka përmenë, thotë Rasulullah a.s. një njeri udhëtar, i cili ka udhëtuën gjatë, esh athun e gëbar, flokt, dhe më thonë, të parregulluara dhe i plunosur, i raskapitur, nga udhëtimi dhe i lodhur, jamu du jedehi i lesema, i cili po në atë form, në atë pamje, në atë imazh, dhe më thonë, të lodhur, të plunosur, i ngrit duart e ti nga qielli, për të lutë Allahun Dhul Jalal. Ja Rab, ja Rab, është hadith, Rasulullah e tregon. Edhe i lutët, o Zot, o Zot, wa mat'amuhu haram, ashtë të Resulullah i thot, a ndërko, ki lutët e Allah Dhul Jalal, në qatë imajsh që janështë, a mat'amuhu haram, ushqimin thot e ka Resulullah i ki njeri haram, për i burime, që po themi, sa ndikon të është këpun, wa mashrabuhu haram, edhe pijen e ka haram, wa melbesuhu haram, garderobën vesh mbathjen, krejt e ka haram, wa gudhija bil haram, edhe në përgjithësi dhe më thënë, o shushkida është rrit me haram, fe enna just të gjabu lehu. Atërë Rasulullah më formë habijes, pikpikjet, si ti përgjigjet Allah Dhul Jalal këti njerë ju, që resurset për të cilët për themi se puna e halalet e ka vendin e vetë dhe haramit duhet i shmangemi, e cila ndikon pastaj edhe në lutje, se Allah Dhul Jalal nuk i përgjigjet lutjeve të njerëzve të cilët burimin e konsumimit të ushqimit, pijes, vesh mbathjes, e kanë të haramit. Këtë du të me ditë kanë para kushte. Ne kemi thonë, së kështë ka thonë Allahu në Kur'an në Kerim. Allahu në Kur'an ka thonë, më luteni mua dhe të bindeni se unë jam afër juve, ju përgjigjim. Po, ama para kushte janë, mos ushqimi haram. Po, unë dëshme pas halal. Jo, për shembull, i shkel të gjitha rregullat që po themi, ma në fund, kur paraqitet nevoja në momentet e vështira, durte Allahu Dhul Jalal. S'pranon, zote, janë talle me Allahu Dhul Jalal. Jo, nuk është luqë, luqë ka e debin e vetë. Uaruja në Sadën, se e lë Rasul sallallahu aleyhi sallam, është transmituar se Sadi, radiallahu ta'ala, nuk e ka vetë Rasulullah aleyhi sallallahu aleyhi sallam, se si përgjigjet Allahu lutjeve të besimtarëve. Tregom, shfa janë kriterët, kushët dhe edukate. Fekale lëhu i ka thonë, e të ptahëmetek, të ste gjëp dajëvëtuk. Bëhe, dhe më thonë, ushimi, kafshatën e bukës tane halal, ta keshët halalit, ta di se Allah të përgjigjet. Kjo është para kusht. Ushqimin, punën, rrogën, i darën, duhesh me e pasën halal. Mas asaj, me aplikuan të gjitha regullat në nevoj, ose për dëshirë, me lutë Allahun dhe duke shpresuan si përgjigjet. Se plëtson kushtin, e ke i darën të haramit, sukur që e ka shumë njerës, të cilët gjithësësi edhe mandej vazhdojnë të mbetën të nevoj shumë dhe të nëvartë. Prej Allah Dhul Jalal, në momentet saktuara, Allah subhanahu wa ta'ala nuk i njefë. Më ka të kene e selef jënë dhuruna fil halali u jëtë këku në fi. Generatët e para selef e salih, thot ishin
të kujdesshëm dhe preciz mbi çështjet e halalit, domthoni njihnin, i identifikonin dhe i aplikonin atë. Nuk lejonin, nuk toleronin diçka në jetën e tyre të përditshme. Qoftë modhe e vogël nga gjatha e majt me i hi në jetën e tyre diçka që është e dyshimt. Patjetër me kaluon nëpërmes kriterave të quajtur besimi shëndos në Allahun Zot Xhelal. Qoftë puna, i darja, ushqimi, haja, pije. Edhe ka shumë transmetime kush e ka lexuar jetën e sahabëve, gjeneratave më parë, masa, që për shembull deri në atë derëxhe themi që lopa kur të kollose dikun tamlin si e kanë pijën, jo kur të kollose në haram, si të ketë kollose dikun ka është e dyshimt. Tamlin e ka mbledhë dhe ka hudh atë natë. Si na do të thonë vetë çeto me morëm mi shiqut tash sa kemi probleme dhe shkelje të parimeve për çdo ditë. Mos jam të dashmë një analizë. Ta saj, unë di dhe shemë, normal, sikur që i dini dhe jo, ma ajo letë mbetet për të gjusin. Çdo kush le të shëvë vetë vetën si shqiptarën musliman në trojët tona, dhe të njëti shqiptarë musliman në Perëndim. Çfarë burimi kanë të pasurisë të cilën e posedojnë sot? Edhe pasojat të cilët ndoshta Allahu ka verbuar si që janë gjendje më i pa, si çka ju ka bën Zoti. Sa të ka efekt, ama dush më kon mjek. Sikur dënjoni ka, domethënë, simptome të shëndetit të dobët, i cilëve që janë paraqit simptomët, domethënë në botën e jashtme, vaj si njëf, nuk ka mjek. Edhe një mjek më po ata për 5 minuta identifikon se ki kanë shumë i lodh nga shëndeti. Por kim megjithatë mashtrohet me pamjen e tij të jashtme. Edhe te ne, edhe atje shqiptarët në Perëndim. Po që i kanë pa, domethënë edhe këto atje. Allahu Dhul Xhelal ka lënë shenja edhe ka ndërmarr hapa në mesin e familjeve të tyre. Edhe ka bë punë të cilët duhet të identifikon vetëm besimtari që e ka sirin e zemrës të qelt. Me i pasë qëfar citatë që i ka bua Allah dhe zhëllam, atë nuk i shofin. Ata të cilët kanë shkel dhe shkelin vazhdimisht parimat e Allahut dhul gjelal. El halal kulluhu tajib, thot le të di se halali tërsisht ashtë i bukur dhe i mirë. Pozitiv, krejt. Walakin baduhu e thjabu min bad, por nga kjo thot nuk përjashtohet që një halal të jetë më i bukur për qetrit. Një halal qetë i dorës parë, qetrit qetë i dorës dhjetë. Wal haram kulluhu khabith, ndërsa harami tërsisht është i keq. Absolut. Walakin ba'du akhbath min ba'd, por një haram nga tjetri është më i keq. Kama an at-tabib yahkum ala kulli hulm bil harara, sikur që mjeku, domthon merr ndonjë diagnozë për dhe një diagnozë saktuar. Mirë po, ilaçat i përdor, domethënë varësisht nga ai si e identifikon. Themi smujat janë këtë njëjtë, këtë dhomin. Mirë po, smuja nga smuja është njëra më e rëndë prej tjetrës. Edhe i ka mënyrën e vet. Mithal dhalika fil haram me khudhun bi aqd al fasid. E tash i sill autori disa shembuj se harami për shembull prej haramit është më i keq. Unë nuk po hin këto në detaje, kisha ka thonë, po un po them një hadith tjetër. Ku për shumë pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thonë abgadul halali lillahi taala talaq. Halali, domethënë kategori që i ka, me shlu gruën në islam është halal. Parimisht nuk është haram. Mirëpo është halali i kategorisë më të ulët në kufi me haramin. A është ki halal? Po themi halali prej halalit ka dallim. Ka halale që janë universal dhe si tërsi i tërë janë krejt halal dhe i bukur vazhdimisht. I kategorisë së parë. Ka halal është në fund të listës së halalave në kufi me haramin. Një prej haditheve është me shlu gruën, është halal, por në kufi me haramin. Kjo vetëm si hadith për ta sqaruar këtë që po them, mos ta morë dikush çfarë thjesht se ka shumë punë, domethënë, që duhet të diskutohen rreth asaj dhe nuk është ashtu thjesht si kuptojnë shqiptarët. Edhe harami, prej haramit ka dallim. Ka haram i cili është i dorës së parë dhe domin e ka mbi vetë personin, a ka haram i cili krahas domit tanë shkakton dëm edhe të tjerëve. Po merresh? Ki dëm i cili, haram i cili shkakton dëm edhe të tjerëve, është më i keq se sa ai haram i cili i shkakton dëm vetëm vetë vetës. Kjo janë kategoritë. Wal wara'u lahu darajatun arba, ndërsa të jesh i devotshëm, i kujdesshëm prej kufive që po themi, ndërmjet halalit dhe haramit, edhe ka dyshimta, i ka katër kategori.
Dhe të hasim pak si ma shpejt nëse të mundemi. El ula e para, thëta një, dërëgjët e l'udula në kulli me të të dhe fatva të harimu. Faza e par, hapi i par, në devoqëmëri dhe muslimani sinqer tash, të hikësh nga gjithë ato sende për të cilët fetfajat ekzistojnë se janë haram. Sur që dini, ka fetfaja për të cilët sende janë haram. E para punë që te, me i thonë vetë se janë musliman, me i respektu fetfajat të cilët kanë boruon prej kuronën e sunetit se sendet janë haram. E dita, el waruan kullu shubhatin laje gjubi shtina boha. Të largohesh nga të gjitha elementet e dishimta, të dishimta tash, marrën men, e para është haram, kategoria ndërprerë, ti hek është mënenan prej kejtve. Kjo është faza e parë që ti ke të rguon se je musliman. E dita është mu larguon prej sendeve të dishimta, për të cilët nuk ka argument se duhet me mu largu. Ska argument se duhet me elon. Ama është e dishimt, ti, si dush mu të rguon kujdestar, i devotshëm, besnik dhe parimor, lërgohesh edhe prej gjërave të dishimta. Amo kjo janë nivel i bukur, i vështir, i lart, principiel dhe Allahu e vullos dhe e don. Manën men, se se në kryon një manshtë muslimonit të vërtet, veç pëse e këdor prej haromëve, se na kemi në mesin tonë shqiptar musliman që i praktikojnë fazën e parë, që s'ka bo haram kur, as zinas, alkoholas, drogas, vrasjas, ko e di qka, rena, bijoza, si ban, kejti ka, edhe ka në të njëtën ko që falet, a gjeron e tjera e tjera. Por kjo është, do më thonë, hapi i parë. Për të kriju edhe ma andej imajin, për të forforcuar në këtë rrugë që po themi, duhet të i braktisës gjërat të cilat janë të dëshimta, për të cilat nuk ka argument dhe dëshmi se duhet me ilon. Për këto i len nga dëshira dhe raportin që e ke me Allah në Dhul Gjelal. Për të dëshmuar fuqishëm se unë jam në gjendje të sakrifikoj edhe gjërat të dëshimta, vetëm e vetëm të ri Allahut, do më thonë, në razi dhe të jenë parimor. Kema jati fikos me shubhat, u min hadha kaulu nebi sallallahu aleyhi sallam, kjo është të fjallë e Rasulullah të aleyhi sallam në hadith, da ma juribuke ila ma le juribuke dhe braktisi gjitha gjërat që janë të dishimta dhe kalon në fushën, e të pat dishimtave absolut ku janë gjërat e vërteta. E treta, el waruan badil halal, me khafat dhe lukuj fil haram, ta shvesh vjen kriterët shtrëngohon. Thot e treta është, ti braktisi është disa gjëra që janë halal, duke u friguan se të njëjtë të qojnë në haram. A keni qartë si ndërtohet kjo? E para i praktis haramët. E dita i len gjërat e dishimta për të cilat s'ka dëshmi se dush milona më tinga dëshira i len. E treta është len edhe halale, në thonë nuk i punon, edhe pse janë të lejuara, duke dishuan dhe u pas frigë, mos garancë, se gjatë aplikimit të halalave kalon në haram. Çdo halal, i cili ka predispozita me mëqu në haram, themi unë e elon. Ani pëse e kam halal. Ma majrë e lo halalin me qëllim që mështë më rrinë në haram, se sa e aplikoj halalin, duke ditë pra prakisë më qonë edhe në haram. El waruan kullima lejse lillahi ta'ala wa waru siddiqin, edhe ka të rrash të praktisës zdo gjonë që nuk është për Allah në Dhul Gjelal dhe nuk të konë Allah në Dhul Gjelal. Kjo është të kategorie siddiqin. E këni ndëgjuan ajetin. Që kategori sidokin e shuhada dhe salin dhe pengamerët që i numron. Me fjallë tonë, dhe më thonë, të pengamerëve alehi salatu wa selam. Kjo kategori është me lanë gjithë dhe gjohë që nuk është për Allahun Dhul Gjelal. Mithal dhali ke shembol dhe i kësaj, thotë Maruja, Jahja ibn Jahja e Nisa Buri, nga ki që është transmituon, alehi e në shëribe dewaën, se ki njëri ka pi një dit një ilaqë. Fe kalët lehu imratu gruaja e ti ka thonë, Lau me shite fit deri kalilin hëtta ja amelet dewa, ka thonë, sukur të shëtitesh pak në për shtëpi, të filojët të aktivizot ilaci që e kipije. Fe kalli, hadhihi me shijetun la arifuha, hadhihi me shjetun la arifuha, wa anu hasibu nëfsi, midhë të lëthina sene, ka thonë, kjo e acme për të cilën ti po thu. Nuk për njëfshë, se kam të njëftuar, se kam njëfë, se kam mendubra. Wa anu hasibu nëfsi, midhë të lëthina sene, a unë, ndërkohë që 30 vjet që mbaj llogari për vetveten time. Fa hadha rajulun lam tahduru niyya fi hadhihi al-mashiya, thot ki njeri, në këtë situatë, as thot njeri të cilit nuk i kash lind një jeti për me hec që të aktivizohet ilaçi. Filozofia është e imt edhe e lartë që shqiptarët normal tash mos të himna në fushë ku së ndalmë. Edhe sikur në oqean, a di më notuon, ti di më notuon, për shkak me kalu një lum. Që i ka të themi 4-5 metre
gjerësi. Është se ti di më notu parimisht me thona di mi dal në qeshëm qesh oqeanit apo detrave, e ti mu bazun ata se filan lumi ti ki dal në qesh, edhe parimin e notimit e ke dhe me thona edhe kësa i dal. A ti dhe shesh edhe na, këto është për neve, këta që në kategori e pejgamberëve. Thot mu në së kam logarit këtë punë që duhet me hecë, së kam një jetë, së kam inspirim, së kam po për Allah, se në banjat, artificial qonat hecin e për sopë, të më aktivizohet i laqi. A ki qërtë? A më kjo atë nuk është për neve në këtë halë që jemi. A duhet me arrit këtu ne, jemi të obliguar që me arrit këtu. Të të allë kufit din, thot për arsi se këti si ka lindën një jetë i inspirimi prej Allah, Dhul Gjelal, që mu qumë me hecë, të aktivizohet i laqi. Thot, kjo e hecme, me qëllim që të aktivizohet i laqi, nuk është punë për Allah. Këtë qartë, ku e kam fjallën? Thot, kategoria e 4 tash me braktis, çdo gjë që nuk është për Allah, Dhul Gjelal. A me hecë, a konë qëllimi për i laqin. Sa është punë për Allah? Ska më nevojë thot me hecën, që të rrëdhë vetë që e mbajdhë vetëm logaritët, kur së më bashku me njështë, me të shka me hecën, për si punë pëse me hecë. Ama kjo është për neve, hejhet, kurkunic. Felem ju ka di male, thot e të se ka bon. Fe hadha min daka i këlluara, thot këto janë prej gjërave të devoqëmëris dhe kujdesit precis. Në thonë shumë me nuanca. Wa të hkiku fihi analuara u lehu e u lehu gaje. A këtë, në thonë, për të arrit, për të analizua dhe zbërthin, thot anë se kujdesi, në thonë, që të aplikosh parimat e Allah Dhul Gjelal në tërsi, absolut me fanatizëm, pa lëshua asë një element, hiq, bilet shkojsh edhe ma ndej kriterët të shtrëngojsh, edhe atë që Allah e kalon halal të i mos të banjsh duke friguan se po bjen në haram, se haram e shpuna e madhe, në du të me bisedu një ditë me informuan për shumë muslimanat, se ato që e besojnë Allah në Koranin, pejgamberin alayhis salam, do të bindën se harami në peshorën e tyre është shumë i shumtuar. Te ne kjo ide s'po kalon se muslimanët për çdo ditë bëjnë harame. Edhe rregulla të tjera i thënë. Do thon pinë alkool, bëjnë zino, gibet, shpionazh, këtë është normal te ne. Për mentalitetin ton ballkanik po them, musliman. Ashallall. A prej literaturës burimore, a jetë e pas sa muhabeti shtatë vitëm çati duhet me mbet gjatkohë. Për me bindë muslimonin se edhe halalin do është me elon, me qëllim që të mos bajsh haram, se është shumë e shëmtuar. E jo drejtë në haram që i shkojnë, ishë pa përgadiqe. Thotë, kujdesi dhe devotshmëria kësi kategorie ka fillim edhe mbarim, ka qëllim, që duhet me, u bejnë me dërëgjatë në fili ihtijata, ndërmet kësaj, dhe më thonë, ka rënje dhe ngritje që e përjeton muslimonin, varësish për i punëve. Fë kullëma kena linsan në shetë dhe të shdidën se herë që njerë ju të jetë me kriterë më të randa, më të vështira, që i përcëkton për vetë vetën kriterët, kena esra u gjewazën ala sirat dhe dhe të jetë më shpejt që e kalon rrugën e siratit qoftë, dhe më thonë hipotetikisht në këtë jetë, të suksesit në qoftë, realisht në botën tjetër në siratin bi gjëhennëm. U e khef u dhëhren dhe dhe të jetë dhe më thonë ma me lehtësi në zhvillimin e suksesit e ti, drejtë Allah dhe Gjelal. Ai që tu folë të është për më kujtojtë, për shumë, se kjo terminologji të ne nuk është majspari eksistent. Që mi thonë dikuj se jemi të bo gara, që të zhvillohemi në drejtim sa jemi të ngritur dhe afer drejtë Allah dhe Gjelal, e mi thonë filoni ka sukses. Se din, vela, absolut nuk e din se duhet mu matën sukses i zhvillimit të mbrëndshëm moral, duke aplikuar regullet e Allah dhe Gjelal me qëllim që të ngritesh. Ngritesh ka Allah subhanahu wa taala, me kultur, me vepër, me mbështetje, me dashuri, me aplikim, duke i lanë krejtësisht me i hek prej botës tonë se ekzistojnë absolut haramët. Edhe mi thonë filoni ka sukses, valla mashallah, të hecë në këtë drejtim, drejtë Allahu subhanahu wa taala. Se ekzistojnë ki muhabet, ki fjalor, me kanë zhvillon këtë bisedë, si i thotë, që ti të krijojsh kriterët të rona që unë du hecit të para. Po të tefawat ul manazil fi al-akhir bi hasa wa tawat hadha rajul fadha ndersa këto pozicione nga ai që i kalon vetëm haramat e dorës parë e ai tjetri i cili i kalon gjërat e dyshimta i ditë i treti i kalon edhe gjërat do të thonë që janë halal vetëm mos bëre në haram edhe i katri që asgjë nuk bën dhe në lëviz nga vendi vetëm në emër të Allahut xhelal thotë varësisht nga këto pozicione që do të keni këtu do të jeni edhe në ahiret. Kjo i vend sukur verës, sa ki punoj, ki pasën pas shnik bereqet. Ti dimri ti ke qekaq. Njoni i ka pasën 10 shnik ose hektar bereqet, a i ka ma shumë.
edhe këtu, i kelon vetëm haramat e ke dorën e partë të gjenetit. Po i kelon edhe gjërat e dishimte, dorën e ditë në gjenet. I kelon edhe halalat mos bish në haram, shkon më të rëma. Po s'ke bo kur gjon, dhe më thonë, në këtë jetë, përpos vetëm në emër të Allahut dhe Gjelal, ti je me pejgamberët, evliat, shuhedat edhe ulemat. Sukur që në punt pozitive të hajrit ndikojnë që në gjennet të pozicionohesh, e njëjta është thot, punt të këshia ndikojnë që të pozicionohesh keq në gjennem. Jekon njëri që merresh me haramin e dorës parë, jenë në gjennemin e parë. Me harame edhe ma ndej ma thell, që kanë ndikim negativ në shoqëri dhe i lesa katë generata me tërë, të shkona lëma shumë a gjënë përgjithsi. Këtë të kanë sende janë përgjithsi. Fejnëshet e fezit fili hëtëjat, thot prandaj, ti e vendose a donë të merrësh me kujdesin, mu kujdes, si musliman që këtë puna e ki halal, që këtë puna e ki haram, a është e lejuar, a është e ndaluar, a është dishimt, e tjera, dush mi studiu mirë, se ne edhe për ditë që të më abete po i bojmë, atë që ju e thash në fillim. Shumë njerëz i ke, dhe më thonë, të natyrës time, të natyrës tonë dhe të moshës time dhe tonës. Sot janë pozicionuar në shoqëri shumë më mirë se ne. Edhe para qitët pjetja. Mës është më i ditur jo, mës është më kualitativ dhe cilësor, jo. Po mës është më i pozicionuar në shoqëri, jo. Mës është më punëtor diçka, jo. Në kuadër të çkaj ta janë është qatje ku është sot, dhe në kuadër të çkaj ti je qëto ku je. Filozofia shkurt anë se ne është mëse e vërtet se në kuadër të kësaj bote aktuale sot, duke i respektuon parimet e halalit në Kur'an dhe Sunet dhe të haramit, ne pak po mbetemi mbrapa se së nxojmë bashkëpuntor të kësaj lëmije dhe fushë. Ndërsa i qetri, dhe më thonë, për të cilin po flasim i njëti si unë dhe si ti, kur të këshirë shajt duke i shkel parimet edhe regullat, është bo biznismen, apo politikan, analist, hoq, pare, kerra, banesa, duke i shkel parimet e kjetë qartë, duke mos e respektu këtë që po them, në alës e filan puna, mund ka arë në dorë me e bon, a është halal, a është haram, a është dishim, a shka është puna. Thot, prandaj, ti e vendos, në kuadrët sa që thamë, ti mundesh me pas sukses, në thojza duke i shkel parimet, ama mos harro se nesër në xhehenem shkon. Para se me shkua atje këtu, turprohesh, marrohesh dhe bosh rezil. A ai që don të aplikon rrugët e halalit, të cilit do të thonë pak ka ndihmë dhe mbështetje në kuadër të botës aktuale, ai do të ketë vështirësitë, por Allah e shpërblen dhe e pagun për besimin që i ka nëjtën besnik asaj në botën tjetër. Ka thonë prandaj, nga jo që thamë, ti thot i e vendosë se shka do në me ambajt. A me pun të këshia mu morë në këtë jetë duke i thi parimat e banë një pare të cilën e lakmor nesër e humbë a i hiretin, apo do në të kesh vështirësi të caktuara dhe të kufizuara në këtë jetë duke i mbajt parimit të halalit për nesër në a hiret i e në gjenet. Fejnëshet e federahas, a nëse zdo mu mbajt, dhe me thonë filo pak të jesh ma tolerant, dhe me thonë fillon të gabon, nëse e vendos me gabon, felinef se këtë ehtat, u alehet e të rëkhës, por qdo gabim që e ban, të di se i shkakton dhembje, dhe humbje vetë vetës, në këtë botë dhe në botën tjetër. Këto ishin bisedat për të cilët unë e thash edhe në fillim. Ash një ndër bisedat ma aktuale, në trojët tona dhe me njerëzit ta në perendim, të cilëve historia e përdiqme, ka sjell argumente dhe dëshmi më shumë se Kurani i Kerimi dhe Suneti, nga ajo që po themi se aplikimi i haramit përfundon keq, edhe dhimbshëm, edhe turpshëm, dhe aplikimi i halalit i vjen eramisk vazhdimisht, edhe në këtë jetë del, domethënë me të vërtetë me dashamir, miq, respekt dhe dashuri, edhe atë pasuri që e ke konsumuar me halal është e tillë, e cila shumëzohet edhe bëhat në te bereqet me emër të Allahu Dhul Gjelal. Ne kemi probleme një mentaliteti cilë nuk bazohat në parimet e besimit në Allahu Dhul Gjelal dhe gjikimi dhe logarijës para Allahu Subhanahu Teala në botën tjetër. Në munges të këti besimi, njerëzit bojnë gara në emër të materjes. Sikur që janë është trend, një thash. Edhe për shumë dhe merë burri i trojeve tona, rrugën e perëndimit dhe zhidat në kanalit më të nditura të qarqeve mafioze për 4-5 muaj kur të kthehet e ka ndryshuar krejt pa mjen.
me anë të fuqisë së parës. Pastaj hetë se ndale pjesën tjetër për të cilën ne po themi se duhet të respektohen parimet, për arsye se lakmia e bën të vetën, edhe nevoja e bën të vetën. Edhe ne në shoqërinë ka ndodhur domethënë një thirrje ose ndarje të quaj jazi i së cilës po ndahet dhe po rritet ditë ditës. Do të thotë pasuria e tyre ka efekt negativ te ne, varfëria e jonë tek ata ka efekt negativ. Edhe për shembull ju përshifni se jazi i gurbetit edhe i asaj shkëpuqjes së marrëdhënieve dhe komunikimit ndërmjet neve këtu dhe tonove atje, ditë ditë po rrisë s'ka pikë përbashkë, s'ka pikë përbashkë me ti je i lodhur në kuadër të filozofisë politike që thash, se si je ti faktor pse ke mbeti i varfur, por bota ashtu domethënë funksionon hikmet e Allahut dhul xhelal jan, që ti ke mbet në këtë pjesë ku rëmuja edhe influenca e shumë rrimave janë ndesh. Edhe ti ke qenë kalimtarët i pari. Njoni është gjetën po me kualitet edhe cilësit tona në një vend ka stabil, ka stabilitet politikë dhe ekonomikë, ka zhvilluën. Aja zhvilluën ti ke mbet mrapa. Kur të koheni, s'keni kur gjotë të përbashkë në aspektin material, por s'keni të përbashkë në aspektin e parimave edhe. Se ti të mendosh me gjithat varfëri, do të jeshe ende besnik dhe musliman të maqin. Sikur që kanë qenë gjeneratët e para me Rasulullah a.s. Edhe të varfër kanë qenë. Por i kanë bëhen sabër asaj pune, apo parimet nuk thehen për pare. Kjo është puna më e vogël, absolut. Rasulullah në hapin e parë të ti, kura shpallën me kasit i kanë afruën e din një pare. Një prej ofertave që i kanë bëhen. Ka thonë, po të qapin pare sa të dush. Vetëm këtë punë le, braktise. Ka thonë, s'jam e për pare, këtë punë s'jam për pare, janë që sharak. Këtë sap edhe pazarullak e banë veç një njeri si ti. Shasë se di se shkëm të dash me bu. Edhe këman fun, ku veti më i madh që ka mendu se janë përpare. Do se janë përpare, që shara kanë shkëpu. Kemi parime dhe obligime, patjetër duhet me ndjekën dhe me përcjell. Edhe te ne domethënë ky problemi po vjen dhe po rritet. Ne duhet të krijojmë kuadra dhe strukturë e cila duke i aplikuar parimet e Allahut vazhdimisht duhet të krijojë edhe klim të punës dhe biznesit. Këtë 1 milion herë e kam thonë, edhe jam të e thonë, edhe kam folë edhe me qarqje të biznesmenëve. Se duhet të bëhet diçka, është përgjegjësia jona, kapitali duhet të kalon në duart të njerëzve domaqinë, mundësisht, ama ata duhet me bëhet dikush, që rrëdhitët dhe me thonë në radhët e këti mendime dhe opinioni, se ne s'kemi influenca dhe ndikim me bëhet diçka. A realisht me e këshirë, për diri sa ne jemi qëtu, jetojmë dhe veprojmë, duhet me bëhet në qmos që kapitali dhe pasuria të kalon në duart të muslimanëve domaqinë, për faktin se një pjesë e madhe e asaj, këtu dhe atje, fatkeqësisht është në duart e njerëve të cilët nuk respektojnë parimet e Allahut, xhelle xhelalu ve xhelle shanu. Prandaj mos e humbni shpresën, ka vend për halal, ka mundësi, ka kohë, ka resurse, kitë Allahu i ka lënë në disponim. Kur ai shfrytëzon të njëjtët për haram, ne duhet të njëjtët i shfrytëzojmë në emër të Allahut subhanahu wa taala për halal. Edhe një punë ku niset për halal dhe në emër të Allahut, duhet të shpresohet në të. Bereqeti veç i zmetin duhet me jabon. Elhamdulillahi rabbil alamin.